Drejtuesi politik i Partisë Demokratike për qarkun e Tiranës, Belind Këlliçi, ka kërkuar nga GJKKO dhe SPAK vendosjen në dispozicion të akteve hetimore dhe datën e gjykimit për dosjen e inceneratorit të Tiranës. Edhe pse kanë kaluar 2 muaj, gjykata kundër krimit dhe korrupsionit refuzon të na njoftojë për datën e seancës, refuzon të na jap aktet hetimore në të cilat ndodhet e vërteta. Për Këlliçin, fajtori është një, ndërsa e vërteta nuk do të fshihet. I kemi dhënë çdo provë kolegëve të rionit se është pikërisht ky i fundit që ka kërkuar konçensionin e trajtimit të mbetjeve në Tiranë. Kolegët e rionit lodhen kot, pasi nuk do t'i fshehin dot. Maksimumi do t'i zgjasin agonin pronarit faktik të inceneratorit Tiranë. Këlliçi i bëri thirrje qytetarëve të bashkohen këtë të njëjtën në protestën e opozitës para bashkisë Tiranë.